A është e rastësishme blerja e Twitter pikërisht në këtë kohë? Shiko, Elon Musk është një njeri që është i lidhur me hapësirën tashi. Dhe ai ka lëshuar shumë satelit në vitin 2021. Dhe nuk është çudi që kompania e tij Tesla të ketë komunikime nëse kjo teori konspiracione që unë thash për ekzistencën e Federatës Galaktike të mbajnë komunikime me njerëz të zgjedhur nga humanoidi, pra nga raca njerëzore, dhe t'i orientojnë dhe t'i ndihmojnë ata me informacione se si të veprojnë. Pra këta, pavarësisht se duket sikur kanë hedhur një hap përpara për të futur njerëz në dëmen e qarkullit e zvaranikëve nëpërmjet këtyre tre proceseve që unë i përmenda. Ta përsëri kanë pengesa akoma të mëdha për të mposhtur njeriu dhe për të realizuar ato qëllimet e tyre për depopullimin, për kontrollin e atyre që do të ngelen, për mikrochipimin, për cila do të flasim dal nga dal për të gjitha.